përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Shpresoj që të jeni të gjitha sa më mirë, shpresoj të jeni të lumtura, shpresoj që të jeni pozitive, energjike, meqense dhe koha po ngrohet edhe dielli ka dalë këtë ditë dhe unë personalisht e marr energji nga dielli. Shpresoj që e njëjta të ndodhi edhe për ju. Para se të filloj me blerjet, siç e kuptoni edhe nga titulli, dua të rregoj një histori të shkurtër në lidhje me blerjet që kam bler së fundmi. Disa për tyre janë që i kam bler në Itali dhe ajo që dua të them është që bëra një marifet të votshkël kur isha në Itali. Provova thuajse të gjitha gjërat që pikasa, që më pëlqenin dhe që doja që t'i blija, por nuk i bleva në Itali, do thoni ju pse. E para, vura re që këtë herë çmimet ndryshonin. Në çmimin e etiketës që i shikoja në Itali ishin për shembull 40 euro, tek çmimi në Shqipëri ishin 40.000 lekë. Okej, ndoshta s'ka një diferencë madhe, 2.000 lekë, 3.000 lekë, nuk e di se sa i thon, por në fund, kur bëm berit të dhaja, si që kam blerun, ato mblidhen dhe shkojnë godra. Vura re etiketa që këtu i gjeja me 13 dhe ande i gjeja me 18, që ishte godra diferencë. Kështu që qa bëra, i provova, gjeta masat e duhura se qfar doja të blija dhe se si më rinin, dhe qa bëra, i skanova me telefon të aplikacioni Zarës dhe i porosita të Zara në Shqipëri, që kur të kthehesha nga Italia ti kisha këtu. Një arsye tjetër pse e bëra këtë gjë, përpos pjesës së çmimeve, ishte edhe për faktin se nuk kisha peshë. Kur shkova në Itali, mora vetëm një valixhe, unë, mami dhe Gloria në një, dhe kur shkuam atje nga gjërat që u blen, u mor dhe një valixhe e madhe, që me qëra fjala, e morëm të primarku 60 euro, po është super, vjen ndiku kaq deri këtu dhe mban pa fund gjëra, duke si dollap. Okej, kështu që nëse doni mund të shkoni te primarku dhe të merrni një super valixhe si e mora unë. Kështu kjo ishte historia në thonjza që doja të tregoja që pse kam marr gjitha këto pakot pas Italisë, sepse duket sikur po ti vetëm blen, mbleva andej, erdhe këtej porosite, jo. Andej mora shumë pak gjëra dhe bëra këtë marifeti si që thash, që i porosita dhe këto merda në Shqipëri. Se në fund të fundit Zara është dhe është gjitha andej njësoj. Okej, dua ta nisi fillim me veçet që kam bler në Itali. Po nis me këto konversa që në fakt ju më keni parë dhe në Instagramin tim. Unë ndjek shumë në Instagram Gamze Erçel, është një blogere turke, është motra e Handes, që ose e keni parë të Lovelën. Gjithsesi, dhe kur ja shikoja Gamzes këto konversat, më fiksuan dhe shikoj që Gamze i vishte në çdo lloj rasti, me kostume, me fustane, dhe thash në momentin e parë që do dalë jashtë Shqipërie, do blej konversa. Ja, kështu influencojmi të gjithë ne. Edhe, ajo që bëra ishte që ti mira konversat me gom të trash. Nuk i doja një palë konversa, si që i kam pasur dikur, se kemi pasur në gjimnaz, besoj që të gjitha ne. Dhe, okej, u rikthye tani për sëri. Dhe që bëra, i mora me këtë gomën e trash, po ta shikoni, është shumë e trash goma. Dhe këto kushtuan diku tek mos gaboj, 85 euro. Ishin shumë mirë. Dhe arsyeja tjetër ishte që unë kur shkova në Itali, shkova vetëm me një palçizme, me idenë që do blija andej, si që mund të keni parë në një video tjetër që e kam thënë. Dhe ideja që do blija se s'kisha qarë vishja, po më azaronte më shumë nerva, sepse kur e do diçka nuk e gjen. Dhe unë mundohesha që të gjej atletë, mundohesha të gjej rroba dhe nuk më pëlqente asnjë gjë. Nga ditët e fundit pastaj që unë më duhet të kthehesha, aty gjeta dhe konversat edhe këto veshje që do t'i tregoj tani. Dhe më ka shpëtuar sepse me çizmet po vdisja, nuk po ecja dot. Ne ecim për orë të tëra, dilim në mëngjes dhe ktheheshim në darkë dhe kur kam gjetur këto konversat kam shpëtuar. Janë brenda si kur po shkel pambuk së gjerë. Okej. Tani. Okej, mishë jemi tek pjesa e këmbëve. Mora këto shapkat tek hëmë. Shikojni.
janë kështu si easy, janë shumë moderne dhe në fakt këto besoj që i keni parë kudo. Edhe unë i kisha parë kudo, nuk është se më pëlqenin shumë, por kur i provova, ishin super të rrahshme dhe këto i kam marrë për 10 euro, 9.99, kështu që për 10 euro, thash pse t'i lej, janë dhe një ngjyrë që është e kombinueshme me të gjitha, dhe kështu i mora. Okej, okay. Kam marrë kostum, këto tutat që kam veshur, t'jau tregoj, një sekund, janë këto, rri shumë bukur, nuk janë me këtë bluzen, ose ndoshta ja, nuk e di, këtë bluzen e ka marrë Gloria më përpara të KM, dhe kanë të njëjtën rig në vetvete, por unë personalisht këtë radhë i mora me këtë kanatiere në kostum, ose ndoshta i bëra vetë kostum, nuk e di, por si që dhe thash, këto të treja kanë të njëjtën rig me via rigi, themu, nuk e di si i thoni ju. Okej, okay, idhemi tek veshjet, po i marrë të gjitha këtu, dhe t'ja u tregoj. Një gjë që duhet të cilësoj, e kam thënë dhe në Instagram. Ne aty ku rinim, dhe klagja jonë, kishim afër Scalo Milano. Scalo Milano është një outlet që ka vetëm firma, dhe ka Guess, ka Calvin Klein, ka Puma, Nike, Pupa, ka shumë firma, do më thënë. Dhe tek Nike-u kishte super, super, super ullje. Ka marrë tre xhupa që nuk doja të tregoja tani, sepse janë shumë veshje për të treguar dhe nuk doja që të bëhet videoja shumë, shumë e zgjatur. Me gjithse e di që do shkoj të tha. Dhe xhupa të shikoni në Instagramin tim, i ka marrë një xhup të zi për 20 euro, ka marrë një xhup roz të gjatë të dy për 37 euro tek Nike-u. Ka marrë edhe një bezh me portokalli të shkurtër, atë nuk e di se e mori Gloria me mamin, dhe nuk më kujtoj çmimin, por diku tek 30 e ca dhe ai. Kështu që ka marrë tre super xhupa me filter, me pjomino i themu, nuk e di pse i them shumë, si me pan, si me filter, nuk e di, që të mbajnë super super ngrohtë për kaq pak lekë. Okej, okay, dhe po tek Nike-u e shfrytëzova, me që se thash ishim në outlet, mora këtë kropi Nike, e kam veshur edhe në një foto në Instagramin tim, mund të shkoni dhe Instagramin të shikoni, se thua se gjitha veshje që të regoj këtu, i gjeni dhe të postuara në feed. E mora këtë kropin që është dhe kësi me riga, është në gjyrë bluerë, grierë, tezez, nuk e di, ka ujra të ndërthurura. Më përqeve që ishte gjysëm golf, e mora dhe në këtë ngjyrën, si e kuqe, si vishnje, si rozë. Do më thënë të dy kanë ujra ngjyrash, më përqeve që i kishin detajnë e Nike-ut këtu për para dhe që ishin me gjysëm golf. Këto i ka marrë shumë lirë, i ka marrë deku tek 12 euro se cila besoj. Okej, okay, mora tek Primarku, ka marrë pijama, nuk duha t'i tregoj pijama, se pijama janë, gjera shpije mo. Mora vetë pijama, për në verë, fustane, mora dhe tuta dhe bluza për gjumë, shumë të mira, e kishin materiali fantastik dhe i ka marrë shumë lirë për diku tek 12 euro, 15 euro aty. Mora këto jakat, mora këtë jakën e zez, e mora dhe këtë jakën e bardh, dhe këto ishin vetëm 1 euro të Primarku, sepse për shumë vjen dimri dhe nuk duhet të veshë i këmish por, sepse këmisha të mbajnë shumë thotë, dhe duhet të veshë i pullover dhe i vendosë të jakën zëre se ka veshur këmishë poshtë. Kështu që këto të dyja mendoj që do më duheshin. Okej, okay, mora tek HM, tregoj këtë të parë, se këtë e kam hedhë në Instagram. Mora këto, nuk e dia duket fiks materiali se si është. Janë me jak, janë shumë të shkurtra. Kjo në diell bën gjurën gold, do të thënë ka barak në vetvete. Dhe mora dhe këtë ngjyrën mente. Shikojini, janë shumë të buta, janë shumë të bukura dhe rrin shumë bukur pas tropit. Për më tepër këtë goldin e kam veshur në Instagram dhe mund ta shikoni se si rri.
Tek Zara mora këtë kropin roz, që në fakt e kam marrë dhe në mente këtu, do ta shikoni tek kutitë e Zarës. Kjo më pëlqeu shumë, nuk ishte shumë e shtrenjtë, nuk më kujtohet se tha, ndoshta 20, ndoshta 17, ndoshta 15, nuk e di, por është kryevepër, ri, është shumë e butë dhe ri shumë bukur, ri shumë e shkurtër, sepse këtu në anë mblitet me këto ripat. Dhe për më tepër që ja pash dhe Chiara Ferragni të bardhë si kjo, kështu si ngjyrë pana. Okej, ka marrë dhe një palë, më falni, t'ja tregoj. Një sekund, sa t'i gjeri pak. Okej, gjeta. Ka marrë këto jeanset tek Zara. I kam hedhur në Instagram dhe kam bërë këto jeanset, kam bërë shumë buj në Instagramin tim realisht. Nuk ka ngelur njëri pa më pyetur ku i ke marrë, që numri ke marrë, si rinë, bla bla bla, gjëra të tilla. Këto jeanset janë, Zara janë masa 34 kjo që kam marrë unë. Janë shumë elastike, kanë këto xhepat përpara dhe në fund vijnë kështu të gjera. Dhe ideja një palë që të më vinin si tre çerekshe deri tek kavilja, në mënyrë që të më dukeshin atletet ose sandalet ose nuk e di me çfarë do i vishja. Kështu që këto i kam marrë dhe në kolore të tjera, por i kemi tek pakot e Zarës. Okej. Okay. Idhemi pak tek okej, na e kom palën në fund. Marra dhe një palë gjinse të tjera, po tek HM, janë këto si të zbardhura, të gjera, më pëlqyer shumë tek Zara, kur marrë gjinse të tila, këve modeli, më kryen një problem që nuk e dija ju ndodhe juve, më rinë të ngushta në bel dhe të gjera poshtë, ose më rinë fix poshtë në masën time, do më thënë nga kofshet e poshtë, dhe te beli më rinë të lirshme, do më thënë asë njëherë nuk më përputhen beli me kofshet. Kjo sepse ndoshta unë kam pak bark, ose nuk e di, nuk e kuptoj, dhe për më tepër që janë pak të forta, ato që kam pasën për para. Ndërsa këto janë shumë të buta, dhe këto i mora diku për 30 euro, po. Ndërsa këto të Zarës ka qënë 20 euro, ndërsa këto në Shqipëri janë 20.000 lek, që da dini. Kështu dhe këto, mora dhe, ja, edhe këtë tjetër që e aropo. Një sekund. Okej. Okay. Se dua që ta mbyll me veshjet e Italisë, pastaj këto tjera t'ja u tregoj më radhë. Mora dhe këtë bluzën tek HM, këtë e mora ndoshta 50 euro, mos gaboj, është me push brenda. Më kishte fiksuar një bluzë e tillë hoodie pa kapuç, me shkronja gri. Nuk e di, e kisha fiksim, më duhej një gri me patjetër, por atëherë kur se kërkon, atëherë të del. Edhe mua më doli tek HM-ja duke ecur duke par, opa. Dhe më kam bajtë val, ngrot, kjo është kryevepër. Qose ju pëlqen, besoj që akoma e gjeni këtë tek HM-ja. Dhe lirishte, nuk është se ishe shtrenjtë. Okej, okay, mora tek Nike-u tjetër. Mora këtë bluzën. Unë në kodë fundit nuk e di që problemi kam, po edhe tek pijamat, edhe tek bluzet, nuk i mbaj dot kur më gufosin këtu, nuk e shpjegoj dot. Do të thënë edhe kjo është me e hapur me kopsa, edhe duhet të jenë shumë të lira këtu, nuk e di. Mund të ishtë kem pulla, mund të ishtë kem zinxhir, edhe kur pash këtë bluzë Nike, është edhe kjo me push nga brenda, është goxha e plot, e bardh, kombinohet me çdo gjë, dhe kur e pash që kishte zinxhir këtu përpara, oh, thash kjo që nga bër fix për mua. Edhe ja, kështu është, vjen gati si kjo gjatësia e bluzës që kam veshur. E kam marrë në masën medium sepse nuk kishte masë, por në fakt mirë do ishte ta kisha marrë small dhe të mërinte pak kështu si belqe, por nuk ishte sepse si thash ishte outlet edhe masat që mund të gjeje. Okej, okay. Mora këto si tip tuta, si streqe, nuk e di fix. Atëre, ta afrojm pak, këto kanë këtë shenjën e Nike-ut këtu për para. Këto kanë kushtuar 35, nuk e besoj. Kishte një gjë aty, në etiket, për shumë kjo thotë
që ka qenë 50 në fillim, pastaj ka shkuar 35 dhe kur shkoi tek kasa, që e skanonin atje tek tek kompjuteri, dilte që kjo kishte akoma më shumë ulje, kështu që ndoshta këto mund të kenë qenë 18, mos gaboj. Domethënë ka qenë shumë lir. Dhe ajo që më pëlqen është që këto janë të gjera. Unë i kam shumë qef gjërat e gjera poshtë dhe rinë shumë bukur të këpisa e vitheve dhe të kofshe sepse janë të ngushta dhe këto janë një kryevepër. Unë i shkova dy hera të tek Nike-u, i parë, shi provova, nuk i mora, nuk i tipse nuk i mora dhe pastaj kur ja pash njërës nga gocat që shiste tek Nike-u që i kishte veshur dhe i tregoni trupin aq bukur, me vrap shkova i mora, ta shërina mos e mendo dy herë. Edhe kam marrë Gloria si këto, nga qërini shumë bukur. Mora dhe këtë fustanin, okej, do ngrihem për këtë. Ky është një yll, ri gjitur pas trupit, ri shumë bukur, ka pjesën e Nike-ut këtu për para dhe ka kështu si, shikoni, si plastike aty, dhe është mi gjysëm golf. Ky për shumë thot në etiket që ka qenë 65, pastaj ka shkuar 25, dhe në fund ka shkuar 30, po nuk e dija, ka marrë 30 apo e ka marrë me më pak. Dhe më thënë, këto ulljet tek outleti Scalo Milano, fiksojni, po ju ra rruga, ose që si jeni në Itali, shkoni dhe më besoni që do mbushni qeskat plot me roba. Okej, okay, të fundit, besoj përveshjet në Itali. Mora shumë çorape. Si kjo tufa, ka marrë shumë tufa të tjera. Këto i mora te Primarku, janë gjysma, duhen për tani pranverë, dhe i ka marrë të gjithë këtë tufën, që ka 3 palë për 3,50 €. Kështu që, super. Mora dhe këto çorapkat e bukura, që janë jeshile me vija. Këto i mora tek HM, dhe këto nga 5 € që kanë qenë, pas kanë qenë 10 njëherë, kanë shkuar 5 dhe unë i kam marrë për 3,5 €. E fituar dola. Janë shumë bukra, më pëlqejnë. Unë zakonisht gjërat me vija i kam shumë qef dhe jeshilen e kam shumë qef. Okej, okay, dhe të fundit, mora, këto kapelet e Primarku. Mora, që janë gjithur. Mora këtë bezhën, nuk e kisha një kapele bezhë dhe më duaj. E ka marrë shumë lirë, nga 4 € e ka marrë 2 € këta. Një bethat, 2 € ka kushtuar kjo kapelja. Kishte shredën ndryshme, kishte edhe rë këtu, kishte lejloj, po nuk më përqenj që të mbaj një kapele me shkroj një rë timen, duke vetja si fëmi. Dhe kështu e ka marrë me shkroj një në hë, po të palidhje nuk e di qa është hëja, po e mora me shkroj një në hë. Mora dhe këte jeshilen, nuk e keni dhe sa ko kam që kërkoj të blej kapele jeshile. Kur e kisha atë feedin në Instagram me këto gjurate erta, pak si këto profilet e huaja që shikojmë shpesh, që e ktheva nga një colorful profil, doja të se zbën me kombinimet që bëja dhe me feedin që të më përshtatej një kapele jeshile. Po pse e gjeja? Ja, pra, dalin gjithmonë atëre kur nuk e pret. Edhe këtë e kam blerë, ja, t'ja u tregoj. 2 € nuk e di, është më kusë, ja, 2 €. Nga 4, pra, 2 €. Dhe nuk e di që lezon, be all that you are. Nice. Mora dhe këto të dyja. Tani, këtë e mora ditën e dy që shkova në Itali. Kisha një të zezë tjetër, e kisha pa okay, shkoj nga për e kisha këtë, e kisha të zese dhe këtë shkrimi këtu dhe këtë e mora të Foot Locker për 20 € dhe edhe ato të tjerat më përpara mi ka sjellë një shoqe nga Gjermania dhe i kisha marrë një të zese që pëthoja dhe më mori lito edhe okay, unë një lash lito sa të nuk e mora më vet edhe thash do blej një tjetër vet dhe bleva këtë herë me të bardhë. Dhe ditën e fundit që unë po vija, do vija për Shqipëri, shkova edhe njëherë për pazar, për të blerë,
Dhe doja dhe një të bardhë, se nuk kisha kapele të tjilë të bardhë, dhe dhe Footlooker nuk gjeta. Kështu që gjeta këtë kapelen me New York Tech OVS dhe këtë e mora për 12 euro. Është OVS nga brenda, por duket si këto New York, këto që i gjenë për dyqane që janë me firma Adidas, Nike, etë tjerë. Okej, okay, gjërat e fundit, duke dija ka marruar diçka nga Italia, duket sikur ka marruar. Gjithsesi, në fund fare do t'ju tregoj produktet, çfarë kam blerë për produkte kozmetike, por para se të shkoj te produktet, them më mirë që të tregoj edhe një herë gjitha veshjet që kam marrë, që i kam këtu, pastaj hidhemi në fund te produktet kozmetike. Okej, okay, gata nis, nuk e di pse po ndiem sikur ka okej, okay, gjeta. Çfarë kam harruar? Kam harruar vetëm syskat. Këto i mora tek HM, i mora për 7 euro, edhe këto e kisha parë gamzes. Do thon ju që nga fiksuar kjo me këtë gamze, po gamzja çdo gjë që del në mot e vesha para. Kështu që ja kisha parë, por sigurisht që ato ndoshta i blejnë kush e di sa 300 euro, 500 euro, nuk e di, dhe unë i mora 7 euro dhe nuk kam asë parsyze që ti kem firëm, realisht, po të regojmë shumë e sinqerisht, jam shumë modeste, nuk kam, sepse nuk i mbajt do të syzet unë, nuk e di, nuk i kam pas mbajtur kur dhe tani nuk i mbajt, nuk i mbajt fare, i mbajt vetëm 5 minuta sa bëj fotot për Instagram dhe i heqë me njëherë. Kështu që mora këto 7 euro të këmë, mora dhe këto tek Primarku, nuk e di, 4 euro ndoshta. I kisha një palë këshu si matëse këto gjamat, por mi ishte thyrë kjo gjëja njëri kra, sepse kur bi foto unë i hetë në valigje këshu si e shkalluar, edhe ato ishin thyrë brenda në valigjeve, këto janë syzet e dyta. Ok, besoj që mbaruam me gjërat e Italis. Let's go! Tani, dje unë isha në Teg. Pse shkova në Teg? Shkova në Teg për të marrë një këf për iPhone-in tim. E doja këf që pjesën... Një sekundë, jo të regoj. Ky është këfi që unë e kam marrë për 15 euro në Itali. Tani, unë doja një klef që këtë pjesën këtu e kanë si kapak edhe e hap e mbyll. Do me thënë, kur do t'jes dhe kamerën, nuk të gërvishet dhe kur ti do të bësh foto, e shtyn edhe bë foto lirisht. Ndërsa unë, nësaj që bëj foto, e heq këta dhe prap, e heq e dhe prap, edhe është shumë e lodhshme realisht. Gloria ka si këj kapaku që po them. Edhe shkova në tek 355-a, mobile që është ajo. Dhe nuk gjeta, më thanë që nuk ka dalë për 13, vetëm për 12 në kishte. Kështu që, vajta që vajta thash, po hethe dhe një sy, dyqaneve në Teg. Nuk është se shkova me atë ide për të blerë, po dalim prapë që kur nuk i planifikojnë gjërat, atër e bën. Edhe sa herë që kisha shkuar këto kohë të fundit në Teg për të parë, asnjë gjë nuk më pëlqente, gjithmonë shkoja edhe hyja dhe dilja duar bosh, gjithmonë bëja vetëm blerje online tek Zara për rehat, kollajlik, edhe kaq. Madje kisha thënë edhe vetes që ti te Bershka dhe te këto të tjera nuk do blesh, më se me thënë drejtë më duke si kur materialet nuk i kam fix si Zara. Ok, dhe Zara cheap është, dhe në materiale është skandal, lëre që a i ka dalë emri Zarës edhe gjithë po blenë tek Zara, por i ka modern e të paktën, dhe më ishe fiksuar si kur duke shishë si shumë kotë këto firmat e tjera, por besoj që këto që ka marrë, edhe tek Zara po ti kisha marrë, do duke shim po njësoj. Kështu që e njësa nga Bershka, shkova dhe Bershka. Atere, mami tim ishte fiksuar, donte që të më shikonte të blia një drup, më falni, një elek pufer, edhe në Itali më thoshte, shkoj gjenje se ka ndalë në mot, janë shumë të bukur, ik gjeje, ik blie. Më të shmendi, edhe sa shkom të Bershka mami direkt, shiko se mos gjenë je lek pufer, tha, që ta marim. Okej, okay, sa e pak të, ajo e pa, i vajti syri,
është kështu si gjërpana, është shumë i bukur dhe e ka marrë me ulje, e ka marrë me 30% ulje, ka marrë 20.000 lek. 2900, 21.000 lek ka kushtuar. Dhe sa e pa, mami direkt provoj, e ka marrë masën medium, ri shumë bukur. Okej, okay, ja të provoj pak shpejt, shikoni. Shikoni sa i bukur. Okej. Okay. Dhe kështu mora tek Bershka këtë jelekun. Për qëftë mami. Okej, okay, këto do t'i lëpër në fund. Të mbaro njërë me Bershkën. Qëfar mora tjetër të Bershkë? Më ishte fiksuar, doja një gjaket se zbën, doja një gjaket gri të erët. E pash të gzara një gri, ishte kostum adi me pantalona, por ishte shumë e shtrejnët, ishte 100.000 lek vetëm gjaketa. Në që se nuk do kisha bërë kaq shumë blerje dhe të blia vetëm gjaketën, okej, vare, do thëja pa e marrë gjaketën, le tjetë kaq. Por, me që se bleva kaq shumë gjëra, nuk mund të fusja vetëm një gjaket 100.000 lek, me thënë drejtë më duket një argjim shumë i tepër dhe shumë i kotë. Edhe mora këtë të Bershka, unë do t'a vesh t'a shikoni, e mora këtë për 50. Një sekund. Okej. Okay. Është shumë e bukur. Nuk e di si ju duket ju. E kam marrë mas medium se i duaj çik oversize në gjërat. Vjen me këtë lloj modeli. E kisha fiksim një xhaket gri të tillë, kështu që ja pse duhet ta merja tek Bershka se gjitha me 100.000 lek merja dy xhaketa tek Bershka. Okej. Okay. Tjetër, pash këtë gjën e bukur, po tek Bershka dhe ishte me ulje. Më kanë ndjekur uljet njerëz, po ju them, më kanë ndjekur uljet, jam shumë e gëzuar. E kam marr mas small, nga 40.000 lek, e kam marr 28.000 lek. Shikoni sa e bukur është. Pëlqeu shumë ngjyra jeshile e kombinuar me të verdhën. Dhe rritë yllë e bukur. Vje pak nështë si belqe, dhe përthënë deri këtu. Okej, okay. Kishte dhe në ngjyra, më duke se kishte të zezë, më duke se kishte pana, nuk e di. Shikojnë ja tjetë e këzara, i kam gjetur të sektori ulljeve, më ka goditur syri ngjyra e shile sa e pash, që ose ju përqen shkojni dhe mereni me 30% ullje. Okej, okay, dhe çfarë mora tjetër? Mora pantalona cargo të bardha. Okej, okay. I mora këto të bardha, në fakt, kisha ko që i doja, edhe këto e kam parë gamzës. Gamzëja më inspiron, do thonë ju tani ka shumë sa përmend kjo, shkojnë një hape në Instagram, ja kam bërë reklamë në gamzës për free, edhe pse gamzëja nuk ka nevoj për reklamimin tim se kam miliona ti. Gjithsesi, ja kisha parë gamzes këto. Okej, okay, shkova pas tek Zara. Ishin 55.000 lek. Gjish ishin 55.000 lek, po ishin dhe sold out. Kështu që nuk kishte numër, duket se kishin ngel numra shumë të mëdha, nuk e di a kam ose jo. Dhe duke ecur te Bershka, thash si pa plan fare, shkova dhe pash këto, me thënë të drejtën, unë këto, akoma si kam provuar, nuk e di, janë të me këtë lifte në fund, nuk e di asa kanë kushtuar, një sekund si mbaj mend, 40 pas kanë kushtuar këto, dhe nuk e di se si do më rinë, unë i mora të gjitha këto si për i provova, sigurisht, shpejt e shpejt atje, ndërsa po për të shkret edhe me provës prova këto, vetëm i thash asaj gocës që nëse nuk më bëjnë mund të viti kthej, ajo më tha që mund të vish në çdo kohë. Po ma merë mendje që më bëjnë, i ka marrë masa small. Po mi pat foto në Instagram, dhjetë që i ka marrë, gjithësi faturat i kam të ruajtura. Okej, okay, këto ishin bleret që kam blerë këshu personalisht, dorazi, duke provuar e të tjerë. I dhe mi tek bleret që kam bërë online, tek Zara. E para, si fillim, më ka ngrirë gjaku dje, do thoni ju pse. Më merë në telefon, unë isha në Tiranë edhe kthehem, edhe më merë në telefon ajo, të Western Union shkoj i marru këtu mbëra, edhe merë telefon thot që të kanë ardhë pakot e Zarës. Okej, okay. Unë kisha bërë tre pako porosi.
shumë bukur, shkoj tek Zara unë, tek Western Union, i them, më sill ato tre pakot, më sill mua ky ishte një burr në mosh pak të thyer, dhe më sill pakot ky mua, mi kalon në sistem, i dorëzoj lekët tu të gjitha, vinë në shtëpi, po them vete që, pse ka këto tre pakot, pse ka të leta, po thoja. Dhe isha shumë e stresuar derisa ti hapja dhe ti shikoja a i kisha të gjitha produktet brenda apo më kishte munguar ndonjë produkt. E nejse, vinë në shtëpi, i hap pakot edhe tek njëra pakot që kishte shumë më të madhe, kisha vetëm diku tek 4-5 produkte, nuk e di dhe o tregoj tani, dhe me iku truri, thash, qa pëndodh, ku më ka shkuar robat, unë i kam paguar dhe nuk po gjej robat. Dy pako i kisha të sakta, me ato qa kisha porositur, ato kisha brenda, ndërsa të njëra nga pakot, ishte shuma 500, nuk e di, më kujtoj, 506.000 lek, dhe në 506.000 lek, unë kisha vetëm 4 apo 5 produkte, nuk e di sakt, do t'ja u tregoj. Më iku truri, futem direkt te e-maili, shikoj që tek i njëti kod, do me thë një pakos, unë kisha porositur edhe 11 produkte të tjera. O, zotë shkallova, po më dritë është në duar, thash, ku janë robot? Hajtë gjitha të drejtë me Zara, ndo më thoshtë e jo ti i ke marë, nuk në intereson, më i ku mendja. E, dhe që bej, marë ata në telefon, shkojra 10 i kishë fikur, se thash, mos hoa, va, që ka ndodhe pakon? E, mirë, u kujtova që kisha numrin e menagjeres të Zarës, edhe i shkruaj saj dhe më falë që po të shqetoj ka ishë vonatë, po këshu mua më kanë ardhë pakot e Zarës dhe më mungoj 11 produkte. Qa dhe të jo 11? Okej, ka bërë vakitha me 1-2 produkte, po 11 ka shumë s'ka mundësi. Edhe aty u stresova më shumë më keq akoma se me ndova sa jo mund të thoshte që është okej, do t'i sili më vonë, ka ndodhe e tjetra, ajo tha nuk ka bërë vakitha, mua më luaj t'i mendja. Edhe, më thot ajo goca përtaj, si Dorela, të përshëndes që ofse i shikon video dhe mja nuk e di, më thot si Dorela, shikoj tek pako, thot, tek kodi, që është kjo pako këtu. Ja t'ja më të rëgoj. Që, se mund t'ju duhet dhe ju në rast se ju ndodhë në një gjetil. Këtu tani, po ta vini re, thot, 0202, këtu. Do me thënë, me këtë kod, kanë qënë dy pako. 0202 është kjo, dhe 0102 shi, ku ishte, do me thënë janë dy. Dërsa këto të tjera, kjo dhe kjo që ishin sakt, e kishin 0101, ishin regull. Dërsa tani, ku ta gjeja pako 0102, ku ta gjeja? E më thotë si Dorela që rina, më së mërzit, thotë se pa me rak, është një pako tjetër që i ke gjysma të vesheve atje, ti ka ndarë në dy pjesë, në fakt, sigurisht që do i ndani, sepse ishin shumë veshje dhe nuk i nëzinte një kuti, dhe tha pa me rak, tha se do t'a gjejmë dhe do i interesën dhe unë nëse të këzara, të pjesë gocat, atje, kështu, i them unë, mos ndoshta, e kam të këposa këtu dhe kanë arruar të ma japin, thot, po, me shumë shantë, thot, nëse në mëngjes meri dhe interesau. Okej, në regull, nuk kam fjetur e qetë. Më besoni natën, më kisha këshu si gjendje, si padurimi, me zi më prisja të gëdhihej. Edhe, okej, sot në mëngjes, sot që përbej vite, dhe me thënë, duke fjetur gjumë këshu, më vje mami dhe thot, Rina, fola me postën të Western Union, dhe pa më rakë se pakon e kja tje. O, sa jam liruar, nuk e keni idenë, se hajtë të merja të gjeja pakon, nga do të gjeja, nga do i gjurmonin, me i kumendja. Edhe, shkon mami, ma merë pakon, dhe është kjo këtu poshtë, më kanë arë 11 produktet e tjera, dhe me thani kam këtu, por që duat ju të gjithmonë, që ose ju ndodhe dhe ju ditë shka e tjë, mos u stresoni si mi i ku mua mendja, rash 2 kile dje. Shikoni gjithmon orderin këtu poshtë, numrin, dhe qofse kjo thot që ka, mund ishte dhe 0203, dhe më thënë që ishte dhe 2 të tjera, 3 gjisej, kru që janë dhe 2 pakot të tjera, kru që ata mund t'i gjurmojnë vetë. Okej, ky ishte problemi. Tani që e zidhen problemi dhe i morën pakot, t'ja u tregojnë. Pakot në fundit që ma mori mami, si që thasht, ende nuk e kam parë për vetën time, se qëfar ka brenda, nuk po kujtoj. Ah, sorry. Pare se të shkoj të këto, mora dhe këto të këpullën birë,
janë lëkurë, nudë, shumë bukurë dhe janë pak kështu si të trasha me këtë tabani këtu. Janë shumë të buta, janë shumë shumë të buta. Këto i mora për 20, pa, 20. Okej, okay, to ishin. Tani, po i hap. Po i hap me këtë... okej, okay, këtë po i lëmë. Më mirë. Njëra nga pakot, se unë i hapa dje, mora këto atletet. I ka marë 65.900. Okej, okay, ta afrojnë pak. Atere, këto janë rozë. Roza është ngjyra ime e preferuar këto kohë. Dhe thash, pas skandalet letë rozën, pse mos t'i marë? Edhe i mora. Kanë gomën të trash, unë vdes për atletet me gomë të trash, nuk mundem do të... Okej, vetëm konversat, që janë si fine të holla kështu, por nuk mundem do të mbaj atlete që janë kaq thjesht. Gjithmonë i dua pak shu, jo me gomëra, jo me gjera. Dhe këto janë kryeveper. I mora në numrin 37, kishte edhe në ngjyrë të tjera, në qofse ju pëlqejnë, kishte në ngjyrë beige me boqel, diçka më duket, pas e kishte edhe beige me kafe, me zez, por më më pëlqeu kjo ngjyra roz, dhe ishi shumë të rahatshme në kam. Okej, okay, iku njëra kuti. Ah, pas kam rruar edhe këto, sorry. Mora këto syzet e tjera, kur isha tek Bershka që ju thash, në këtë ngjyrën, më pëlqen shumë kjo ngjyra, mente. Nuk e di se kam provuar ja herë e parë tani. Hajde me të mbar. Si thoni? Më shkojnë apo jo? Mo më pëlqen ka vetja. Si herë e parë që i provova, më shko ka. Okej. Okay. Hapim pakon. Tani, kjo ishte njëra nga pako që erdi sakt. Pako e dy që erdi sakt. Atere, po e filloj me këto sandalet. Shikojni. O, një sekund, ta i që kitën. Janë këto me taban të larë. Janë shumë, shumë të bukura. I ka marë numër 37. I ka provuar dje. Ka kushtuar 66.000 lekë. I kam provuar dje dhe po i thea mami që mos duhet i kisha marrë 36-ta, por tani që i mendoj, 36-ta do më presni ripat këtu për para, edhe do më vrisni këmbët, kështu që i kam shumë mirë 37-ta. Me thënë të drejtën dhe të regojmë realiste, nuk janë fare të rahatshme. Janë thjesht të bukura, por jo gjithmonë duhet të blejmë gjërat rahatshme. Okej, okay, bleva atletet të rahatshme, këto po i blejmë për të bukura. Së të dipen të gjitha që të nërri rahat. Fundja me paka nuk do e cim gjatë. Për rast mu t'i kemi. Një foto në Instagram do e bëjmë. Një dasë mba një eventa, një dit lindja, nuk e dit dit shka që mund të kemi. Opa, paka që kam i. Mora këtë, nuk e dija do duket sakt kjo aty të kjo. Një sekundë t'im bërthej pak pullet që ta koptoni modelin. Më pëlqen jashtë masë shumë. Nuk munda do t'a gjej në të bardhë, sepse është shitur. Nuk ishte small, më duket të këtu del në një më, shitet prap, sold out, del prap e më radhë. Aqë shumë për i grinë këto, nuk për i lënë. Shikoni. Kjo ka kushtuar 18. E ka këtë pjesën këtu, kështu si me rrullë, dhe ri aqë bukur në trupë sa nuk ja u mërmendja. Është edhe materiale ka shumë të butë, është shumë elastike. Më pëlqeu shumë. Isha dha do zoti e kap edhe në të bardh në kokë kështu. Kur të dali, pup, ta blej direkt se më pëlqen shumë. Mora këtë fustanin. Këtë në fakt për plazh. Këtë e kisha parë që në Milano. Është një nga ato gjërat që ju thash që i skanoja dhe i porosita në Shqipëri. Ky tani shif që ka. Këtë gjën e bukur këtu e ka në anë. Është thjesht, shikojni, shumë i thjesht, për është shumë i gjatë dhe është material këshu si me bizë, është shumë i bukur. Dhe ky ka kushtuar 35. Në ka marrë në masën small, rrobat e banjës poshtë, edhe ky. Ka, më përqe shumë kënë gjyrat zinzife, ka shumë të veçantë.
Okej. Bum. Këto ishin të fundit e kjo pako. Janë pantallona si tipa klasi, rishë shumë bukur të pjesa kofsh vite. Ka kushtuar 35 dhe këto, i ka marrë në masën 34, small. Janë të mbushta, të thjeshta, dhe në fund vin me një si tip të çare. Pse i mora unë këto jeshilet? Do ta kuptoni tani. Okej. Kjo është ajo pako që më ngriu gjakun. I mora jeshilet unë, se mora dhe këta. Edhe thash, këto të dyja, po i vesh bashkë. Një sekundë. Shikoni? Kjo është ajo mendja e bukur jeshilja, që ju thash që i kisha marrë dhe në rozë në Itali, edhe ka këtë pjesën këtu pra që lidhet, edhe rishë shumë shkurtër, shumë bukur, shumë rrahtshme. Ja ta shofim 20.000 lekë. I ka marrë në mas medium këto, kështu që kujdes, në qofë se ju pëlqejnë, merreni një numër më të matë që t'ju ri më rahat. Mendoj që smolli do më rritë shumë e ngushtë edhe do më bezdiste. Okej. Në qofë se ju kujtojt nga blerit më përpara, unë ka marrë streqet e këti kropit. Shikojnë si është, kropi lila, vjen me këtë golfin këtu, ka kushtuar, okej, ja, ky këtu ka kushtuar 13, e ka marrë ML, se është këshu, XS dhe ML, këtu ka kushtuar 13, ky në Itali ishte 18 euro, 18 euro i thonë 20.000 lek, 22.000 lek, nuk e di sakt, tani, nga 13, ta merja 20.000 lek unë atje, pse? Okej, e mëra këtu. Dhe kështu e bëra kostum. Dhe më bezdisi pak kjo gjëja këtu, se si që thash nuk i dua të ngushta të këpjesa qafës, por, ndoshta do t'a pres, do t'a sajoj, në roba qepsi nuk e di. Thjesht nuk doja t'a lia streqin pa një crop top. Se me thëndre dhe në që kur i ka marrë, nuk i ka me shufarë, se nuk po dhja me qëfar t'i lishe lartë, edhe mëra cropin. Okej, mëra këtë cropin tjetër blu. Nuk e o të regoj do të fikse si e ka modelin, e ka shumë të bukur, e ka vetë me të kaluara, lidhse, shërrudhash, është krye vepër, edhe në gjyrë. Vetëm du të shikoni në foto, e kushtuar 25, është pak i shtrenjë me thëndë drejten, jam matu 700 der, po sajrë që matesh a theja 25 kje gje e vogël, nuk ja vlente, por më ngelli fiksim, më ngelli bendja, që të beja, thash mere aty dhe i që fiksimin. Okej, mora, si ju thash, gjithët që mora në Itali, që kanë këto gjepat për para, i mora dhe këtu, i mora të bardha, ja këtë janë gjepat, janë të gjera, janë shumë të mira, kanë fantastik modelin, dhe këtu kanë kushtuar 20, atje 20 euro, këtu 20.000 lek. Më pëlqejnë këto të bardhat. Mora këtë kropin e zi, jo kropë më falë, është kardigan, nuk duket fikse si është model, po kjo është kështu. Më këtë gjata, vjen këtu vetëm ka një pulle. E kupton? është shkurtër dhe vetëm ka një pulle. Këtu është shumë fine, në trup rrishë shumë bukur kjo gjëja e vogël që duket kështu. Edhe ka kushtuar 18. Dhe e mora këtë për të bërë set me këto. Mora këto streqet, këto kanë kushtuar 25, duke në shumë të voqë shkla të di, po hape në trup. Atere, janë këshu me këtë materialin si me riga, dhe kanë këtë pullën këtu, dhe në fund të këmët, kanë këto plastikun këshu, e keni parasyshim. Edhe i provova më rinë yllë dhe të dyja t'i mbaj kostum. Ka që kishtë të kjo pakoja, gjysma e të cilës është këtu dhe unë ende se kam hapur për vete. Ishte dhe kjo atje, krop besh, po i kam streqet e kësaj këtu, kështu që të ja u tregoj kostum. Ta hapim i qik të tani bashk, e me ndoni do të sikur akoma këtu të mëgoj në i gjë, dhe mi i mend, jam okej. Nuk e di zara që i ka këto. Lojra që po më banë, duke se janë shenja që mos blimë, po më ullëret vetë dhara mos blimë.
Okej, okay, super. Shumë rand kjo. Ja, shikoni, streqet janë këtej, bluzja ishtë andej. Tani, mora këto streqet bezh, janë thjesht streqet bezh me liga. Këto kam kushtuar 20. I kam marrë më për lë. Si që dini, si këto, unë kam loj setesh, një 5-6 gjyra, dhe e kam shtu të gjithë atë verën, gjithë verën e kam shtu për qef të zotit, jam kënaqur. Edhe ky shkropi, vjen kështu si këto bustet, kështu me maj poshtë, dhe kjo ka kushtuar 13, një gjithë që duhet të thirstoj. Është bezh, por nuk të regon. E kam provuar, as recipeta nuk do, as i gjë është kryeve për ky set. Dhe është shumë i but. Mora një set tjetër, por këtë herë e mora i njëti material, do të thënë, e mora tre çerekshe. Të shkurtra, nuk e di si do jenë. Këto kam kushtuar 13, më për lë edhe këto. Dhe ky shkropi. Është shumë i bukur, e adhuroj, dhe këto janë shumë të rehatshme, për në verë, i ahedh kokës edhe del rehat, plus i kam që këto se edhe ndonjë gjaket ja vesh sipër, dukesh shumë stil. Okej, okay. Kjo është gjyra pink, e... O, sa më pëlqen, një soj si që thasht të bardat, edhe gjinset, mora dhe pinkun. Këto gjepat para, të gjera, o, i adhuroj, janë shumë të buta gota, më besoni, këto gjithet janë kërë e vepër, ma gjithet e zarës nuk më pëlqejnë, ma të rëmë nervat, janë, zakonisht janë të forta, janë, nuk janë fare të buta, nuk e di, nuk i duroj dot, po këto, prandaj më mora të treja kolore, si ishin, më të kishte si këj kolor, do i kësha marë, realisht, janë yllë. Okej, okay. Mora këto bejzhat, këto bejzhat më një provova në Itali, por nuk i mora, se si gjithmonë si shpete, ishë shumë shtrejnë, këtu janë 35.000 lek, janë yllë fare. Ja, dhe këto janë i njëti model si rozat edhe këto të tjera, por nuk kanë ato tipike në gjepave për para. Mas 34 janë në boca dhe janë 50 kide, që që të bënja të logaritje në masave në që se do një të mirëni. Atere, porosita këto gjinset e tjera, nuk e di sa kam rrezikuar me këto. Janë mas 34 dhe kanë një të çarë këtu në fund. Ma merë mendje që këto duhet më rinju dhe që janë shumë të buta. Me zi për presti provoj dhe besoj që i kam fix, janë shumë bukura. Dhe këto i pash në fakt të Zara, në Corso Buenos Aires, ku shkova, ishte një zarë fantastike, dhe se keni pare në video, dhe i pash i skanova kodin edhe direkt për së ta. Okej, okay. Këtu ka marrë Gloria një paratlete. Kishte besh si këto, edhe me tha, mi porosit edhe një partë zeza, tha, janë këto, sepse në Itali, vetëm këto bezha do vetëm kishte marrë, dhe tha, o, Rina, jam të vrapoj, aj që rahat ndijej, ma dhe një dyherë, kur më brisin qizmet, ja vishë edhe unë ato të sajat. Jam shumë të rahat me këto gotha. Këto ka kushtuar 65, 20 kom. Ti e me qartë? 60 kam kushtuar këto. Okej, okay, to tre të fundit, janë çokoladat e fundit, janë taka, vdes të më për këpuc, vdes, po të më bej një rridhurat dhe zdi që të më bej, të më bej këpuc. Nuk i temi onë. Vdes mbaroj, e kam trashguar nga i nëna, sepse mami im ka, nuk e di, këpuc të dynjas. Mora këto arushkat. Këto arushkat e bukura, qiklamin me të kuqe është kombinimi imi preferuar. Sidomos këto konjë që po vdes për të pinkun. Këto nuk kanë kushtuar shumë. 26.000 lekë kanë kushtuar. E kam marrë në numër 37, më pëlqen shumë. Kjo taka që e kam kështu, pëlqen plastika kuqe, do t'i pus. A që të shmendur jam për këpuc.
Mora një palë të tjera. Kuqe. Edhe këto i pash në... Të dyja këto që të takat, i pash tek Zara në Itali. Madje, madje, bëra dhe story në Instagram, kush më ka ndjekur, e ka parë storyt. Këto ishin 20 euro andej, këtu 26.000 lek, okej, okay. Ja, gjëja parë që na qëlloj që qëngër kanë njësoj. 20 euro me 26.000 lek. Janë kështu, kanë takën mesatare, nuk e kanë shumë të lartë, kanë këto ripa që lidhet, ama kjo taka për para shkreve, për i adhëroj. Për shumë këto vishen edhe në gjinse, edhe sportive, jo vetëm me si kalo grese, më në grefur e grefur. Dhe të fundit, atërë, mora këto, që janë këto do thani, ja shikojnë mirë. E shikoni, janë nude dhe kanë këtë plastiken për para. Nuk e di pse i mora këto. Isha kësho, dhe me thëmë, ti marë, mos ti marë. Tali sa ka kushtuar një? 26 ka kushtuar. E para, thash, një palë me këshu plastike, nude, të thjeshta, që nuk, që mund t'i vesh me gjithdo dhe gjaj dhe nuk duke, nuk bëjnë atë figurën që kjo ngeni me këto, për shambull. Po të vesh të kuqet, do më thonë gjithë ngeni me ato. Tërsa, po të vesh këto unë, po t'i vesh edhe 10 milion herë, nuk t'a vrasin syri, sepse janë plastike, janë me ngjyra shumë të leta. Dhe me ndova, ja shapka, të rrahatshme, take trash, mund t'i vesh me gjinse, do më thonë mund t'i vesh sportive. Edhe okej, okay, thash, po i marë. Më përqin, jashtë mase shumë, tani që po i shikoj live, po i adhëroj akoma dhe më shumë, shikojni pak që ata ke kanë. E shifni? Është një super tak katrore, drejtë kanë dhe shfare, shumë i bukur. Këto ishin dhe gjitha blerjet. Për para se ta mbyll, këto ishin veshjet. Për para se ta mbyll videon, që besoj do shkoj pak e gjatë, po unë besoj që do kënaqeni, unë personalisht kur shikoj unboxing në Instagram të vajzave, kur shikoj edhe video këtu në YouTube, edhe shqiptare po dhe të huaja, kur bleni shikoj kështu, nuk më rëzitem se aty më ri mua të veshje. Tani, tani në fund të tregoj disa tualete, make-upe. Tualete i themi ne? Nuk e di si thoni ju. Tualete, make-upe. Do t'ja u tregoj për ato gocat që i kanë qef unboxing me produkte make-upi. Tani një sekund, të ulem pak më afër jush. Okej, sa afër. Ah, më qëra fjalla, sa rëva t'ju thoja. Sot jam lyrë me paletën e Chiara Ferragnit dhe me rimelin e Chiara Ferragnit. Okej. Pra si që kuptuat, ato që dhe të regoj tani. E para është paleta. Atere, Chiara kishtë nëzirë këtë paletën e madhe, që kjo kushtoj diku tek 55 euro më zgaboj, kishtë nëzirë edhe 3 të votë shkla, nga 35 euro, një shka e tjilë. Edhe unë mendova, thash, po i shikoj ngjyrat e secilës edhe kjo i kishte të gjitha ngjyrat e atyre tre të tjerave. Do me thanë, njëra ishte me nude, njëra ishte me rozë më shumë, njëra pastaj kishte jo bëqet lila. Edhe unë thash, po e marrë këtë të madhen, edhe kjo i ka të gjitha ngjyrat. Edhe, kështu bëra. Kjo është paleta, është shumë e bukur, është me dhizat, nuk e di, të kënaq të lyesh, dhe më thënë të shtyn të lyesh, sa po e shikon. Unë sot jam lyer me paletën, dhe ja, këto janë ngjyrat, ka shumë dhiza këtu. Shikoni? Edhe diçka. Kishte edhe një paletë tjetër që ishte në roz dhe ajo më pëlqeu shumë, por nuk e kishte këto pigmentin, më shumë kjo që është e thjesht pa dhiza. Kishte vetëm ajo roza kishte vetëm dhiza. Edhe unë doja një paletë që ti kishte edhe këto tonet pa dhiza. Edhe ja, kjo është pra. Sot ka miksuar të verdhen, ups, thojnë që me e që manikyri. Okej, okay, me këta. Ka miksuar roz, të verdhë dhe këtë bëqele. Apo këtë këtu, këtë këtu, këtë këtu. Kjo pra kjo dhe kjo i kam bërë sot.
pse i kam bërë, se ja bashkjarës që i kishte bërë këshu, tek ajo logoja që shiste këto, ishte Kiara dhe i kishte bërë sëtë këshu. Edhe unë i bëra. Atere, kur hodha në Instagram, që qa mendimi keni më duke se kam thënë, apo thishtë kam hedhur si foto, nuk më kujtojt, për këto produktet e Kiarës, më thonë shumë goca që blije maskërën, dhe më thënë rimelin, sepse është super e mirë, edhe okej, unë e bleva. Ky ishte 25 euro. Rimeli, ja ta hap ta shikoni. Një sekond. Ja. Është një soj si paleta. Edhe logo, ja. Edhe rimeli, okej. Me thënë drejtën, nuk është se mu duku në një rimel si që ma bënë që blije, se është super... Rimel, mo, ja, si që shikoni. Edhe rimelet e tjerë, këshu më rinë, nuk është se ka në një që të lëshë më ndire kokës. Okej, blirit e tjera. Shkova tek pupa, si që thash në Milano Scalo, ishte çdo gjë me 30% ulje. Atere, më duhe një penel i zi. Mora një penel të zi, dalë se nuk e pas kam dhirë penelin. Okej, më duhe penel i zi, edhe nuk e kisha, njërë që u leva në Italia, mora këshurirës, edhe thasha, okej, Rina, duhet blesh penel të zi. Edhe mora këtë tek pupa, kë thot, a, kë e ka kodin 0S97, mos gaboj, dhe shikoni sa të mirë e ka majën. Ja, e ka kështu. E shikoni? Kështu e ka, e qanë penelin me pak fjalë. Dhe se zonja këtu tani është fiksuar, i pëlqen që të bëj make-up-e, i pëlqen që të eksperimentoj nga një njeri që se kisha aperin parë dhe gjithmonë jo afoja këtë gjë. Po ja që njeri ndryshon ka çdo ditë, dita ditës. Dhe ç'a bëra? Thash të eksperimentoj pak edhe do kërkoj një eyeliner tjetër me ngjyrë tjetër. Mos gaboj është ky, nuk e di ata shohin. Po, besoj pa. Është ky dhe ky është blu. Ja ta hap, nuk e kam hapur. Ja. Është blu. Okej, me zi po presti. Këta. Mora këto lapsat që janë për syçkat. Mora këtë që mund të bëjë në një vizin të bardhë. Mora dhe këtë tjetrin që është në roz, akoma se kam heqë qeskën këti. Këtë e kam përdorur një herë. Të gjitha këto i gjeni tek pupa, pra. Një sekund, çfarë mora tjetër? Ta shikoj. Sputohet. I kisha lë pa hapur. Mora këtë buskuqi roz. Një sekund. Shikoni sa i bukur është. Është edhe shumë kremoz, edhe ka njërë shumë të mirë. Ky? Sorry, si të regova mirë. Qëfar mora? Okej. Shikoj. 0.30, kjo është si tip fondatine? Po. Është një fondatin kështu. Është praktike. Kur nuk do që të lyë shumë, të vesh latsh në fëtyrë, mund të vesh të pak të këtuk, e për hap ishte shumë e mirë dhe ishte buluse, dhe kjo ishte dhe njëherë 0.30. Dhe e fundit, mora një blush, e mora kafë, sepse kisha një blush që ma kishte blerë një shoqen në Itali, e kam në ngjyrë kështu si rozë, kjo që kam vendosur sot. Është si tip roze, si pjeshk, si nuk e di, dhe mora këtë tek pupa në ngjyrë kafe, ta kem. Këto ishin të gjitha blerjet! Shpresoj të kem pëlqyer, shpresoj të kem ndihmuar me sugjerime tek tuk, në qofë se do një një kod, në një ditë shka, mund të më shkruani në faqen time në Instagram, Rina Kuqo bashk me të vogla, për çdo gjë më komunikoni atje dhe unë i përgjigjem direkt.
Ju puth shumë, ne do shihemi në videon e radhës, shpresoj që të jeni kënaqur me këtë video. Mua, mua, ciao!